Shoqata Menaxhim Peshkimit ka vjuar akuzat për gjueti të paligjshme në liçenin e Shkodrës. Kreu i kësaj shoqate Ali Harusha hell akuzat e forta duke thënë se në liçen vazhdon gjuetia e paligjshme në të gjitha format. Akuzat janë drejt për drejt për organizatën e Menaxhim Peshkimit, drejtuesit e së cilës sipas Harushës bëjnë vetëm show. Gjuetia e paligjshme në liçen Shkodrës edhe sot e ke ditë natë. Absolutisht nuk është hek, mund t'jen largu pak, po e ke dit natë generatorat, kjo është vetëm mashtrimaj që thot që janë hek. Gjithë peshkatarët kanë metë pa punë, dalin e hedhin redet, nuk dzonë gjahit, janë njerë që të paft, njerë që dojnë me thonë dhe me kse po bajnë punë, por jo në interes të licenit Shkodrës. Licenit Shkodrës edhe sot është i mushën 8 miliona. Ashtë në lume gjutia e peshkut, këto kanë prej licenca edhe ka 100.000 lek për një lunar, e kanë leju lunarët me hi me gjujt me grepa. Këto kanë bo edhe abuzim me pare që kanë marë peshkatarve, edhe kanë prish reglët e gjutis, të dyja i kanë bo. Organizata edhe shoqata kanë një program, programi është sistemimi i dajlanit, sistemimi i penarve, grumullimi i peshkut, hedhja rasatit, edhe zhdukja një herë e mirë e gjuetis paligjshme. Kjo nuk është hera parë që kjo shoqat bën një denoncim të tillë, duke shfaqur pak natësitë e saj dhe duke pretenduar se liçeni i Shkodrës po dëmtohet dita ditës. Harusha shton më tej se është zhdukur 90% e krapit nga liçeni i Shkodrës dhe janë bërë abuzime me fondet e peshkatarve. Edhe antarët e tjerë të kësaj shoqate shprehen mjaft të shqetësuar për gjendjen në të cilën ka degraduar kjo pasuri kombëtare e Shkodrës.